Nesër pas nesër, kur tjetër, në postin e Presidentit Republikës, që sot të ketë legitimitet. Kjo është garancia fillestare, është kusht sine qua non për Presidentin Republikës. Që të jetë as i njërit, as i tjetrit, por i gjithë shqiptarëve. Është kjo një garanci e cila i shërben ati dhe ja kemi për detyrë të japim postit të presidencës. Qëndrimi ynë, besoj është bërë publik, si që ve e thatë, jo vetëm në mënyrë publike, po edhe mënyrë të shkruar, ju është ofruar qëndrimi grupit parlamentar Partisë Demokratike. Juve, zonjës Doda, zotit Mediu, po edhe publikut. Dhe përmbajtja e dokumentit, unë besoj që është i bazuar në pak çështje, por të rëndësishme për të njohur nga kushdo. Spari nga rregullat kushtetuese. Kushtetuta e shqiptarëve parashikon që në tre raundet e para, Presidenti i Republikës duhet të zgjidhet me së paku 84 vota, pra me një shumicë të përforcuar. Për këdo, është e qartë që kushtetut bërësi që në 1998 ka menduar pikërisht që kreu i shtetit i pari shqiptarve, a i që simbolizon unitetin e popullit, kryetari i shtetit pra, do duhet në çdo rast të ketë një mbështetje transversale, të ndryshe konsensuale. Është kjo fryma, është kjo gërma e kushtetutës, është kjo madje dhe nevoja e rendit institucional dhe kushtetues. Po është e vërtet, në 2008 ndodhi një ndryshim kushtetues, i cili një farë mënyre frakturoi frymën dhe gërmën, teksa vendosi që në raundet e fundit, 4 dhe 5, eventual, të mund të zgjidhet si pas një mekanizmi zhbllokues, pra me shumicë të thjeshtë. Po këj mekanizm zhbllokues nuk mund dhe nuk duhet të shëndrohet në regull. Është përjashtim. Dhe pse është përjashtim? Është përjashtim vetëm në një rast. Atëherë, kur opozita nuk do, zot marri pjesë, për tekat e veta, për arsyet e veta. Vetëm në këtë hipotezë, pjesa tjetër e kuvendit legjitimohet që të eksploroj, të shkoj deri tek raundet e 4 dhe 5. Është kjo arsye pra, përse opozita mori pjesë në proces. Për të mos krijuar alibi, për të mos krijuar arsye të paqena që pjesa tjetër e kuvendit të shkoj tek raundi 4 dhe 5 dhe të këndoj ata serdhën, po e zgjedhim ne. Kjo nuk do t'i shërbente askujt. As Presidentit Republikës. Thjesht do t'ishte një zgjatim i mazhorancës eventuale.